Tu cum zic, Ane? Pa, stai! Gazite! Ei, gleacte! Aș de gaze? Po! Se në fillim fa gazite, amu se po ikë jonë. Pa, du, pa, shumë liru, tyre, kipa. Ta shë e po mi hajtë, se po mi. Se, edhe s'du të duke më shumë, sigur, jo, s'vije, kuto. Edhe s'ka gjithë, dhe ti prezento me gjithë. Ti vendose mi mikrofonu. Po, më falj. Pa, stai! Ti... Nu prezentu ti me gjithë se s'ka si më po, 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 jo tani pastaj, du, pastaj për mendimin tim përcaktoj një target e po, edhe sepse... Mos tu mor më shpërdashur. Jo, jo, jo. Da, më përcaktoj... Po, sepse Rikja ishte vetmja që aty, do më thënë, që në moment par, do më thënë më mbrojti, e kupton? Që në moment par. Edhe thash, okej, okay, se për respekt të asaj, e kupton? Ne, pa? Si, si të dhe, përsa ku je... E, që je në fillim, duhet të fjallësh me gjithë. Prezentu. Po. Prezentimi është shumë rëndësishëm, ti kuptosh edhe po. Tiparet e njerëzve. Po. Tipologjitë e njerëzve dhe pastaj do të përcaktosh një target të mos i ndash, për më për mua. Ja, më qartë se të harxhon energji kot pastaj. Kot njerëz pa lidhje, si, po. Mirë, mirë, se fillimi sa ti ashtu këta. Edhe s'desha me shku në fakt. Po këtë dy tjera që bëjnë, Juli me Sarën, si, që mendimi ke? Po, Julia sot e prishim ma betin, fare. Pe? Se unë se kam djek fare, ha? Se kam djek të se isha më të më... Mbante këto... Po e mbante një loj forme... Crown e... Okej, okay, hajtë, sa ishte moment fare, nështë se kupton të që po bëj pjesë e një ja, situatë. E. Po, edhe këshu e shof shumë pasive, në më prisja më shumë. Se kam ide në që... E shof shumë pasive. Si më shumë që Tek mua erdhe. Si më thotë tek mua erdhe? Nuk e kuptova. Pyetje. Nuk e kuptova çfarë. Si më thotë mua tek mua erdhe? Jo, më duk sikur më the, më duk sikur erdhe aty dhe më the mua, do flasim. Në kuptam? Shumë duk, po. Po, shumë duk. Si... Flasim realisht, si mos të flasim me tendenca të tjera. Si deri, nuk kam thirrur kur edhe s'm gëthir ti kur kena fol? Në rregull. A tu ofrova në? Ne e lëm për nesër, po. A të thirra dhe erdha? Po shi do, ja do. Po shi do ne kisha fare me batut. Nuk e kisha për batut, Ela. Ela nuk e kisha për batut. Prandaj edhe ika se u mërzita shumë atë. Po mërzitu sa dush. Në rregull, mirë. Mirë se nesër. Lër entuziazmin. E diskutojmë nesër. Mos të mbi bëj. Dgjoj, dgjoj. Kupton? Dgjoj. Nuk ti sovra fare. Kash. Shiko. Non ti sovra fare. Ah, tani ti po më vjen mua. Aleluja. Ti po më vjen këtu mua. Sepse ti më the një batut. Po i po se është na tani o Egla nuk do të flas. Po edhe kaq apo e bëj po e bëj vetëm për po e bëj vetëm për diskutimin e mëngjesit dhe për atë që lëm për nesër. Gjithmonë mos e bëj më kaq. Nuk flas më as me ti. Për momentin. Mos u gazo. Për momentin. Mos u gazo. Ta kam bërë shumë mirë gjithë këtu që s'flas. Mos u gazo. Ikse ta pas kam bërë shumë. Mos u gazo. Mu batutat, boj me këtë shkon, jo me mu batutat. Pas, nuk lovarit jo me mu fare. Batutat. Fare, erdha ke unë, mos i jep ajer vetës. Nuk i argjoja që energji të argjoj batut me ty. Boj ku të shko. Nuk ka argjoja që energji me ty. Boj ku të shko batutat. Po i ka i glani, mos na afro, na e gjithë në qipë më nga mbrava. Më britë mu sa në një dhomë një dhomë tjetër, se për ty erdha këtu. I i këthash. Trollë. Sëllëve. Trollë, sëllëve. Dica. Si shkoj prap. E në shkojnë nga Juli, se së është bukur me lën krevatin ashtu. Shketi. Prej meje. Le këtu vëndin prej meje, lë vëndin atje prej meje, prap. Qo u prap tani, edhe shko atje. Boj burash. Moj boj këshu. Urash. Boj burash. Boke batuta ti mu. Ti, mu. Regal ti çam po mu, mira, okay. Ti. Ai, mos më komentoti se më. Të vizat e ka çuar. O çera gjë.